Ditët e fundit janë shoqëruar me rritjen e numrit të vetrave të zjarrit në vendin tonë. Në një intervistë për Adrianet, shefi i shtabit e emergjencave civile Durrës, Artur Legbello, shprehet se në këtë qark, ndërhyrjet janë bërë në momentin e parë, duke shtuar se kryesoria është që nuk janë shënuar humbje të jetëve njerëzore. Problemi më i madh për drejtuesin Legbello mbetet në gjirin e Lalzit, konkretisht në Shetaj, si pasoj e bimësisë së dendur që sjell vështirësi në ndërhyrje. Sigurisht që çdo ditë ne ndeshemi me fenomenin e zjarreve, për vetë faktin që edhe vetë temperaturat nuk na favorizojnë në këtë pikë. Të gjithë jemi të vetëdijshëm për këtë periudhë të nxehtë që po kalon gjithë vendi jonë, dhe kryesisht Durrësi që është i mbi populluar tash dhe për ardhjën e turistave që bëjnë plazhin e tyre. Gjë që më tepër duhet shtuar masat për t'i paraprirë mos rënies së zjarreve, që deri në këtë moment mund të themi që është menaxhuar në kohë dhe ka pasur rezultatet e veta, mbasi nuk kemi pasur zjarre shumë të mëdha për sa i përket volumit tyre të djegëve. Dhe kryesoria është që nuk kemi pasur as humbje jete, është ndërhyrë në momentin e parë, nuk është humbur kohë, gjë që deri tash mund të themi që jemi me këmbë në tokë dhe po i menaxhojmë këtë situatë. Por faktet tregojnë sepse kemi 3 ditë, nëse do të bëj një pasqyrë të zjarreve. Problemi më i madh mbetet në gjirin e Lalzit, kryesisht në Shetaj, ku është një bimësi jashtëzakonisht e dëndur në shqop edhe në bimësi tjera. Gjë shumë e vështirë ndërhyrja. Megjithatë, deri vonë mbrëm të gjithë njësitë e zjarrfiksave, policia, bashkia, të gjithë strukturat e bashkisë, plus të ndihmuar edhe nga punonjësit të ndërmarrjeve të bashkisë, me gjithë prefektin dhe institucionet prefektit atje, kemi bërë të mundur lokalizimin e zjarrit dhe sot po punohet për të vëzhguar, sepse era bën punën e saj, ai humusi që është poshtë, gjithmonë nëse nuk i rinë kokë, ai është një batër që mund edhe të shkaktoj prapë një zjarë të dytë. Ky është problemi më i madh që kemi sot. Kemi pasur zjarë si në njësinë administrative të Culli në Kras, në zonën e Krujës, dhe aty është ndërhyrë shpejt, për vetë faktin që strukturat e emergjenceve të Krujës edhe Agjencia Kombëtare e zonave të mbrojtura kanë bërë të mundur ndërhyrje në një kohë të shpejtë. Për sa i përket shkaktarëve të rënies së këtyre zjarreve, në krye të listës qëndron pakujdesia njerëzore e pasuar nga zjarrvënia e qëllimshme. Temperatura është një fjalë, temperatura e lartë. Nuk besoj, janë raste shumë të rralla qoftë do të ndizej nga temperaturat e larta. Ktu është pakujdesia e njerëzve, por nuk duhet përjashtuar edhe në zjarr i qëllimshëm, gjë që janë strukturat e policisë që po merren me këto problem, nuk mund të ndizet një zjarë në 3 vatra në një kohë. Gjë që të vënd të kuptosh që ka një dorë që e vënd. Kryesisht duhet jenë të kujdeshëm barind, një cigare e hedhur ose një zjarë i ndezur, po qoftë edhe grupet e turistave që në qoftë se për një piknik ikin diku dhe ndezin diçka, duhet jenë të kujdeshëm sepse kur themi temperaturat e larta janë këto dhe bimësia është shumë e thatë, dhe një shkëndije e vogël mund të bëj një gjëm aq të madhe sa siç po e shikojmë edhe vetë në televizionet të ndryshme që siç po përballet Gjirokastra dhe Vlora me zjarre të tejshkashme. Në lidhje me problematikat përgjegjësi emergjencave të qarkut Durrës, sqaron se ato nuk mungojnë, duke shpjeguar se njoftimi në kohë krijon mundësi për shuarjen e vatrës së zjarrit shpejt e pa krijuar dëme. Sigurisht që problematika ka. Problematikat janë përsa i përket mënyrës të informimit kohë, nga njerë bonohet, por këmgullim që një njoftim sa më i shpejt është një shuar e zjarri akoma më i shpejt, sepse që në momentin e parë, që nga njësitë administrative, që janë specialistët e emergjensave në çdo njësi administrative, që nga krye plaku, po qoftë edhe nga një qytetar i thjeshtë, që nga inspektori i zonës së policisë, të gjitha këto janë në planin e gatishmërisë së prefekturës, gjë që para se të filloshin temperaturat e larta, në takimin ju keni qenë prezent që është bërë në prefekturë me të gjithë strukturat e emergjensave, me të gjithë kryetarët e bashkisë, me të gjithë personat përgjegjës janë për emergjendën për njësitë administrative, pa përjashtuar dhe qytetarin e thjesht aty ku vëzhgon sot
televizionet bëjnë një punë jashtëzakonisht informative, përse edhe unë për këtë jam i njohur sepse e japin në korale, po qoftë një qytetar i thjeshtë me celularin mund të japi njoftimin, ndoshta i kalon vëzhgimit atij specialistit për ta parë. Por mendoj që në pyje, meqense masivi pyjor në Durrës nuk është i kapaciteteve shumë të mëdha, por që është një potencial për sa i përket zonës së Ishmit, zonës së Maminasit dhe zonës së Manzës, ku ka pa përjashtuar dhe Kodërvilën, që kemi dhe në Kodërvil Pisha, që duhet të jenë qytetarë shumë të kujdesshëm, qoftë dhe kur dalin për të bërë një shëtitje, qoftë dhe nga cigare që mund ta hedhin. Në këtë kontekst, të gjithë duhet jemi të gatshëm për të paraprirë në zjarr të mundshëm që mund të ndodhi në të gjithë këto vende. Unë mendoj që jemi në rrugë të mbarë sepse po i qëndrojmë 24 orë në kohë duke marrë informacione edhe kur nuk ka zjarr. Mbasi jemi të vetëdijshëm për këtë periudhë, siç e thash në fillim, të këtyre temperaturave të jashtëzakonshme që janë. Por a është e mundur të përballohen dhe të mbahen nën kontroll nga strukturat përkatëse këto vatra zjarri të shumëfishta në të njëjtën kohë? Rituesi Lekbello e vëtheksin të mungesa e pajisjeve. Sistemi zjarfikës që kemi është një potencial i mirë flit, që janë njerës të specializuar, janë njerës që din të ndërhyjnë në fikën e zjarit. Aktualisht, stacioni i PMNZ-s Durrësit është i kompletuar edhe në mjete, edhe në njerës. Sigurisht kanë ato problematike në atrecatura, gjë që duhet përsosur dhe mëtej, sepse një zjarë gjithmonë me mjetë rrethanore nuk fiket. Kjo duhet na vejnë një pikpyetje të madhe për esurin e ardhme që të kenë ato atrecatura të nevojshme për fikjen e zjarrit, sepse mund tjetë dëshira shumë e madhe, mund tjetë pasioni shumë i madhe për të ndërhyrë të flakë, për duhet të dishe dhe si të ndërhyrë, se mund të ngellesh në mes të flakëve, mund të asfiksohesh dhe nga tymi, prandaj personat që janë, gjithmonë i kemi menaxhuar që të jenë të kujdesshëm për të ruajtur veten e tyre, por njëkohësisht të bëjnë dhe punën e tyre që janë përkasisht të ngarkuar me atë detyrë. Po këtë, unë nëpërmjet televizionit tuaj vërtet një punë heroike po bëjnë zjarfikësat e Durrësit, edhe të Shijakut, po edhe të Krujës, që po ndeshin pothuajse me 5-6 raste në ditë. Unë nuk po ju them djegje rruge për shembull të bareve, sepse këto janë kalimtare, edhe nga një makinë tjetri mund të hedhë dhe mund të ndizë zjarri. Janë i gatishmërinë ndërhyjnë në çdo kohë, aktualisht sot që po flasim, po menaxhohet situata në shetaj, për të qenë të gatshëm, një makinë zjarfikse me efektiv dhe 5 pjesëtar të emergjencave të bashkisë dhe 2 të njësisë janë në gatishmëri dhe po kontrollojnë dhe po monitorojnë zonën për mos me dalë në një shkëndi, për të qenë gatshëm për mos me na dhënë në një zjarr më të madh. Një bilanc pozitiv e cilëson ato të dëmeve të deritanishme si pasojë zjarrëve në 3 bashki të qarkut Durrës, përgjesi Lekbello për sa kohë nuk janë regjistruar as humbje të jetëve njerëzore, as të banesave, duke kërkuar kujdes të veçantë nga çdo individ. Nuk kemi pasur në masive pyjore, kjo është një fat për ne. Dyta, ka pasur më tepër djegje të bimësisë së ulët, ka pas një bimësi e lartë, siç ja thash pak më tepër, që është dushku i vogël edhe shopa në këto zonat e Ishmit kryesisht. Këto janë bimësia dhe dëmi më i madh që është shkaktuar. Në banesa nuk kemi pasur absolutisht, përveç faktin që dhe zjarret nuk kanë rënë në qendrat banuara, kryesisht kanë rënë në zona që çuditesh edhe kur shkon në teren dhe shikon që këtu ka rënë zjarri dhe këtu janë 3 shishe birë, është e vetëdijshme që këtu kanë qenë 5 njerëz që mund të kenë bërë një weekend dhe pakujdesia mund të ndodhi, nuk i paraqykoj. Janë gjëra pandaj nëpërmjet televizionit tuaj unë bëj thirrje që njerëzit të jenë më të kujdesshëm për sa i përket për ta ruajtur edhe pasurinë kombëtare, se na përket të gjithëve dhe duhet ta shijojmë dhe ta mbrojmë të gjithë.